أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Falënderimi takon Allah subhanahu wa ta'ala. Mëshira Allah të qëmë me pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me shurtë e tij dhe mbi të gjithë muslimanët. Vazhdojmë me lejen e Allah subhanahu wa ta'ala në shpjegimin e librit Al-Adab Shar'iyya, rregullat shariatike, me kapitullin të cilin autori Allah subhanahu wa ta'ala e pasmëshirua e ka titulluar kapitulli Faslu fi Fadihatil Asi, kapitulli në cili flet mbi shfaqjen në shesh ose nxjerrjen në publik të gjunohut, të gjunaqarit, në këtë rast prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Aleikum assalam wa rahmatullah. Kapitulli i cili flet për atë se kur Allahu subhanahu wa ta'ala janë nxjerrë shesh dikujt prej besimtarëve gjunohun, gabimin. Dietarët e sunetit e kanë dy mendime, gjithë secili prej tyre me argumentet e veta. Grupi i parë, ose mendimi i parë, është mendimi i atyre të cilët mendojnë se Allah subhanahu wa ta'ala ja publikon, ja shfaq, ja qet në shesh gjunohun besimtarit vetëm kur ai e përsërit atë gjuna. Vetëm kur ai e bën atë gjuna shumë herë. Vetëm kur ai nuk ka pas kujdes për mëkatet e tij. Nëse mëkati, gjunohu në vetën e vet është ndalesë dhe për atë ka dispozit dënimi. Mëkatet e mëdha prej shenjave që njihen janë ato vepra për të cilat Allah subhanahu wa ta'ala ka përmendur në Kur'an se kanë dënim, ose janë ato vepra për të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith se ka dënim për to, kjo automatikisht është gjuna e madhe. Dhe kushdo që e vepron gjunohen e madh është në kërcënimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, se Allah subhanahu wa ta'ala do ta dënon ditën e Kiametit. Dhe dënimi për gjunohe është i përkohshëm, nuk ka dënim të përjetshëm, të përhershëm në ahiret për shkak të mëkateve, sikurse edhe çdo gjuna i madh që ka vdek besimtari pa pendim është nën kërcënimin e Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse do në Allah subhanahu wa ta'ala dënon përkohësisht, e nëse do e fal krejt. Përveç atyre gjunave të cilat bëhen publikisht. Tash i njëjti gjuna, nëse bëhet fshehtaz, metet nën kërcënimin e Allah subhanahu wa ta'ala dhe nën dëshirën e tij, që nëse do në Allah subhanahu wa ta'ala e fal, edhe nëse su pendua besimtari, ka vdek pa pendua për shkak të gjunohut, Allah subhanahu wa ta'ala nëse do në fal, por nëse don e dënon përkohësisht. Kurse çdo gjuna që bëhet haptazi, ma nuk bën pjesë në
mundësin nëse do Allah të falë, nëse do të dënon përkohësisht, por bën pjesë të dënimi i domosdoshëm. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë ka thonë: kullu ummeti mu'afa, krejt ummetit tem kanë një falë gjunohat, illa al-mujahirun, përveç atyre të cilët i bajnë gjunohat e tyre haptazi. Tash kur besimtari e bën gjunohën haptazi, ma nuk ka argument se gjunohu i tij falet. Por të gjitha argumentet tregojnë se gjunohu i tij nuk falet pa pendim, ka mu dënu. E një prej shkaqeve që Allahu subhanahu wa taala i bën publik gjunohën njerëzve është kur ata e kanë bërë gjunohën vazhdimisht. E kanë tepruar, nëse lejohet me thonë kanë tepruar për shkak se teprim është edhe herën e parë kur e ka bërë gjunohën, por e kur e ka përsërit çaq shumë herë, çaq më është bërë normal gjunohu i tina, edhe nuk ka pas kujdes më për njerëzve, dhe Allah subhanahu wa taala në këtë mënyrë ja ka shfaq gjunohën. Dhe kjo është mendimi i parë se Allah subhanahu wa taala nuk ja shfaq mëkatet, nuk ja vëqet në shesh mëkatet besimtarëve, derisa ata të përsërisin këtë mëkat disa herë. Kur e përsërisin këtë mëkat disa herë, e hjekin nga sytë e tyre dhe zemrat e tyre peshën ose gjunohën ose frikën e gjunohët, dhe në këtë rast Allah subhanahu wa taala ja nxjerr gjunohën në shesh. Dhe argument për këtë është një rast, një transmetim që ka ndodhur në kohën e Umar ibn al-Khattabit radhiyallahu anhu, një njeri. Në kohën kur ka qenë khalife i muslimanëve Umar ibn Abdul Khattabi radhiyallahu anhu, një njeri e ka ndru me e gjyku edhe me dënu për shkak të vjedhjes. Kurse për vjedhjen Allah subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Es-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah." Vjedhësit edhe vjedhëses, qoftë atje burr ose gru, këput një dorë. Kjo është gjykimi shariatik. Kjo është ajeti në librin e Allahut, dhe kjo është fjala e Allahut subhanahu wa taala në Kur'an. Gjatë cilës i ikin shumë njerëz të cilët pretendojnë se shpjegojnë librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë turp për dispozitave të shariatit, ose kanë frikë për leximin të dispozitave të shariatit. Kjo është ligji shariatik në ligjin e shariatit në Kur'an dhe në praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse zihet hajni dhe dëshmohet hajnia e tij, i prej dorë, kjo është gjykimi. E kanë pruni njerët e Umar ibn al-Khattabi për me ekzekutu dënimin e tij, dhe prej praktikës që ka pasur Umar ibn al-Khattabi, shpesh herë ka ndodhur vetë e ka ekzekutu dënimin. Dhe kjo normal se i lejohet khalifës së muslimanëve, nëse ai ka për detyrë me kujdes se zbatohet ligji i Allahut subhanahu wa taala mbi njerëzit apo jo. Anën tjetër, nëse shikohet Umar ibn al-Khattabi me logjikën e këtyre muslimanëve të Masabahit, do të më thonë Umar ibn al-Khattabi u kon ekstremist, ja ka prej dur njerëzve. Kurse kjo ka prej dorë njerëzit. Ka vjedh, o gjyku, ka armë o ekzekutu, vetë Umar ibn al-Khattabi ja ka prej dorën ati hajdukit. Para se me ja prej dorën, e ka bo një bisedë me te. Me që gjykimi shariatik ka ardhur, dëshmit janë bo, edhe personi o gjenë fajtor, dënimi këfutja e dorës. Para se me ja këfut dorën, Umar ibn al-Khattabi ka thonë, du me të pyet diçka.
nuk ndryshon kur gjën në vendim ato që ka thue. Nëse do me tregu drejt, trego drejt. Nëse s'do me tregu drejt, mos trego drejt. Edhe nëse tregon drejt, ka mu bo që ashtu qysh u bo vendimi i gjykatësit. Nëse s'tregon drejt, përsëri ka mendot që ajo që ka marrë vendim gjykatësit, dora ka mu të prej. Por për hir të Allahut, më kanë thënë, është hera e parë që ke vjet. Ka thonë pasha Allah, kjo është hera 17. Dhe ka thonë Omer ibn Khattabi, falendrimit të kanë Allah që 16 herë të kam shef, të kam bulu. 16 herë ke vjet dhe ke bon gjënon, dhe Allah subhanahu wa ta'ala të kam shef, të kam bulu. Herën 17 të ka qitë në publik. E ka thonë Omer ibn Khattabi, pasha Allah, nuk më ditë se nuk është hera e parë që ke vjet, për shkak se Allah subhanahu wa ta'ala nuk t'i shkorit për herën e parë. Dhe kanë përmen djetarët e sunetit se cili prej muslimanëve mundet me vret në vetën e vetë që ta që shumë herë kena bo gabime dhe nuk e di kërkush përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Ke bo një gabim, e bon përsërit njëtin, edhe 3 herë, edhe 4 herë, është dikur të të munor me thonë, hejfës, kjo është ndaluar me librin e Allahut, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Falëndrimit e kanë Allahut që deri tash kanë mbulus, kanë marrë vesh njerëzit, edhe mu tërheq për sajna. Çështja e dytë është mëshira, rahmeti e Allahut subhanahu wa taala mbi besimtarin, i cili gabon dhe Allahu subhanahu wa taala e mbulon, jam shef. Çështja e tretë është besimtari duhet më kujdes edhe nëse gabon, të paktën mos me ditë gabimet të tjerë, për shkak se kur të ditë gabimet e tjerë, ka mundësi edhe tjerë me ndikua me thonë se ky u knash të bëjë gjëna. Nëse ka një transmetim tjetër në hadith të sakt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për 2 njerëz, 2 vllazni që kanë qenë në kohë për Benu Israilve, kohën para se më ardhë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njëri prej tyre ka bëj ibadet, nalt në katin e dytë, tjetri vëlla ka bëj gjinoa në katin e parë. Transmetim thuhet se kanë jetuar çështu 70 vjet. Derisa një natë ose një ditë, ai që kon të bëj ibadet nalt, ka shku mëne ka thënë, ai vëlla vjen poshtë të knash të bëj gjinoa. Kjo është probleme që kur të shef dikush të bëjë gjëna, kur e din dikush që ki bëjë gjëna, ka mundësi, edhe kur bëjë gjëna publik, tash ka mundësi edhe njerëzit e tjerë, edhe besimtarët e tjerë, ndikohen për ati gjëna dhe mendojnë se kjo është të bëjë mirë. Në realitet nuk është të bëjë mirë. Thëtë Allah subhanahu wa ta'ala fezejjen e lehumu shejtan. Shejtani paraqet sigur më konë vepër e mirë, se gjëna nuk është vepër e mirë. Në që është e mirë, Allah subhanahu wa ta'ala kështë ndalu. Dhe prej arsyes së tretë, pse Allah subhanahu wa ta'ala u ambulon mëkatet muslimanëve, mos më përhap e keqja në mes e muslimanëve, edhe nëse kur e keqja metet personale në individ, se cili është ma e vogël se sa kur bëhet e keqja si fenomen, edhe shumë besimtar e veprojnë atë gjëna, edhe bëhen sikur më konë e zakonshme. Kjo është mendimi i parë, i cili mendojnë se Allah subhanahu wa ta'ala nuk ja nxjerr gjënoat në publik, kërkujt për besimtarve derisa ai gjënoat të i përsërit shumë herë. Kur i përsërit gjënoat shumë herë, Allah subhanahu wa ta'ala ja qet në shesh se filoni zbulohet se kjo kon tratara, zbulohet se kjo kon rënca, zbulohet se kjo kon hajna, zbulohet se kjo kon i pamorajshëm, cilat tjenë kon e mete ati ose gjënohu i ti. Dhe si argument kryesor, ose si argument kryesor e kanë në ngjarjen e cila ka ndodhur me Omer ibn Khattabin radiallahu anhu. Dhe hanin i cili ka treguar vetë, e ka pranuar vetë se është hera 17 që ka vjedhur dhe nuk është hera e parë, dhe Omer ibn Khattabi ka thënë kjo është ashtu, për shkak se të shkon hera e parë, Allah subhanahu wa ta'ala ta kishte mbulu
edhe ke përsërit shumë herë dhe Allah subhanahu wa taala nuk ta ka mbulu. Kurse mendimi i dytë është mendimi se nuk është e domosdoshme gjithmonë Allah subhanahu wa taala me t'i mbulu e gjinohat derisa të bëhet tepra e teprës, por ka raste të cilat Allah subhanahu wa taala me herën e parë kanë nxjerrë njerëzve gjinohën shesh. Këtë mendim e ka zgjedhur Ibn Qayyim Allah subhanahu wa taala pas mëshiru, duke përmendur si argument ngjarjen e Ademit alayhi salatu wassalam. Ademi alayhi salatu wassalam në të gjitha shpjegimet në Kur'an, Allah subhanahu wa taala e ka thonë hin në xhennet, atij dhe gryes vet, fakula edhe hani haythu shi'tuma, çka doni, wala taqraba hadhihi ash-shajara, mos e hani çet pemë. Disa përpara kanë thonë mull, nuk është e vërtetë që ka qenë mull për shkak se s'ka argument që ka qenë mull, argumenti është vetëm ka qenë pemë. Çfarë pemë ka qenë nuk e din kërkosh përveç Allah subhanahu wa taala. Wala taqraba hadhihi ash-shajara. Allah subhanahu wa taala ka thonë Ademit alayhi salam, edhe Havës, kret hani çduni, por çet pemë jo nuk bën me hangër. Fatakuna min adh-dhalimin, për shkak se nëse hani këtë pemë bëheni zullumçari, bëni zullum vetes. Fa akala minha. Në ajetot Allah subhanahu wa taala e kanë hangër. E kanë hangër të dytë, edhe Ademi edhe Hava. Për shkak se në disa transmetime të pasakta kanë thonë se Hava e ka hangër, Ademi e ka bërë në fytë, pastaj e ka nërë këtu, e ka bërë kjo gunga që është në fytë, asnjë s'është e vërtetë hiç këtë rrena. Allah subhanahu wa taala ka thonë fa akala minha, e kanë hangër të dytë. Edhe Ademi alayhi salam ka hangër pemën, edhe Hava e ka hangër pemën. Dhe kretë dynjoja e din se Ademi e Hava kanë bërë gjuna, a këta kanë hangër pemën është një herë. Ata s'kanë hangër, me thonë 10 herë sikuraj hajni, ka përsërit shumë herë veprimin, pastaj e kanë nxjerrë Allahu. Jo, tash në këtë rast nuk është kështu. Në këtë rast Ademi alayhi salam edhe Hava një herë kanë hangër pemën, më një herë u bë publike. Një herë kanë hangër pemën, më një herë u bë publike. Që do të thotë dietarët kanë përmend edhe njerëzit të cilët bëjnë gjuna nuk janë të kategorisë njëjtë. Edhe fesadi edhe zarari nuk është i njëjtë kur bëjnë gjuna njerëzit me përgjegjësi më të madhe se sa njerëzit me përgjegjësi më të vogla. Gjuna mbetet e njëjtë, dispozita mbetet e njëjtë, por domi në popull edhe në opinion publik është më i madh nëse të njëjtin gjuna e bën një figurë e lartë islame. Në këtë rast Ademi alayhi salatu wassalam, që është pejgamberi i parë edhe njeriu i parë që ka krijuar Allah subhanahu wa taala, edhe njeriu i cili i nis zbatimin e dispozitave në tokë për njerëzve. Njeriu i parë i cili i nis zbatimin e dispozitave, çka është lejuar, çka nuk lejuar. Tash nëse bëhet i parë i muslimanëve haramet me bë për ditë, atëherë shkon metet çështja e muslimanëve janë më pak me pesh se sa niveli i tij. Dhe në përgjithësi thuhet se Allahu subhanahu wa taala njerëzve nga mëshira e vet u ambulon mëkatet, por kjo nuk është e prerë. Mos mendon dikush se çdo mëkat ky mundet me bënë 10-15 herë ose 17 herë sikuraj. Pastaj nëse bëhet që ka qenë e zbulon Allahu për shkak se Allah subhanahu wa taala ka raste argumente që për të parën herë që ka bëjë gjuna, për të parën herë ja ka bëu publik. Dhe kjo është Ademi alayhi salatu wassalam. Dhe zgjidhja më e mirë është gjithsesi besimtar me pas bindje në vetën e vet se si ta bën gjunon më herë ka më shfaq Allah.
me pas bindjen vetën e vetë, që si ta bën gjunon ka me ta shfaq Allahu, në mënyrë që me urujt mos me shku deri te gjunon. Por nëse ndodh, atëre me kthye, me falendërua Allahun subhanahu wa taala që nuk ta ka shfaq, nëse ka bë publik këtë gjuna, edhe me marr mosat mos me përsërit. Shtrohet pyetja, çka është e rëndësishme nëse ta shfaq Allahu subhanahu wa taala gjunon ose në ta shfaq? Dhe përgjigja është për një më shumë e rëndësishme, për gjithë secilin besimtar, ose për njerëzit të cilët kanë pozita fetare, është edhe më e rëndësishme. Sa përket besimtarëve, në përgjithësi, Allahu subhanahu wa taala ka sjellë një ajet në Kur'an për ata të cilët shpifin për gratë të ndershme, i akuzojnë ato në moral dhe nuk e sjellin 4 dëshmitar për ato që thonë fela taqbalu, mos e pranoni Allahu subhanahu wa taala thot dëshminë e tyre ebede kur. Sa në ke boni gjëna, të ka bo publik se e ke akuzuar njërin me amoralitet, edhe s'ke sjell dëshmitar, kur ma nuk duhet muslimanët me të besu aty. Kjo është e keqja, pse një prej të këqijave, pse është keq nëse të shfaqet gjunohu. Dhe kjo në shpifjen për moral është për të gjithë muslimanët. Kurse në mëkatet e tjera, për cilat nuk ka një argument direkt, por kushdo që bën mëkat haftazi, qoftë që është me pozit, qoftë që nuk është me pozit, kur nuk i mirët ati dëshmia, ama nuk është njëri besueshëm. Nëse një besimtar dihet se ai rren, ose ka rrejt një herë publikisht, fetarisht mo, kur nuk i pranohet çka folaj, veç me ti rren, se ti ke rrejt një herë, veç një herë me rrejt, publik dihet, e kanë marrë vesh njerëzit që rren, ma dëshmia nuk i pranohet. Kurse nëse është personi me peshë fetare, gjërat e tina e humbin, e zhdukin veprimtarinë e tij të ardhme. Mendon se tash është një hoxh, e këtë dim që ka pirë aki shumë, tash dhe në hyjtë me ka dhënë vajzë. Kush ngon ty ma? A di që ki bote? Ose një tjetër veprim. Në thonë, veprimi i gjunat mes teje, mes Allahut është gjuna. Kurse publikimi, kur bëhet publik që të nxjerrë Allah subhanahu wa taala në shesh, pastaj ka pasoja të rënda, ka pasoja të mëdha. Pse ka pasoja të mëdha? Për shkak se njerëzit ma, ose të njerëzit ma, nuk e kije peshën e njëjtë të cilën e ke pas përpara. Kjo është çështja e rëndësia, pse është shumë keq nëse i publikohet dikuj gjunohu. Çështja tjetër është, nëse ne e dim për dikon që ka bërë gjuna, nëse ne e dim për dikon që ka bërë gjuna, a është ma mirë me u kallëzuar të tjerëve, a është ma mirë me hesht, mos me kallëzu, mos me bozo? Nëse ne e dim një besimtar, me argumente me të gjitha, se ka bërë gjuna, tjerë nuk e dim, a është më mirë na me hesht, mos me fol, me ambulu, mos me marrë vesh, a është më mirë me fol, me zbulu dhe me marrë vesh? Ase këto çështje është mirë mos me i ngatru. Argumentet duhet me i po në të gjitha anët. Nuk duhet më konë i kufizum në argumentim. Duhet me qenë i saktë dhe i drejtë. Hadithin e saktë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush ja mbulon vllaut të tij në setër e lehi, kush ja mbulon vllaut të tij në një tëmet, Allahu subhanahu wa taala ka më mbulu atin në një tëmet ditën e Kiametit.
Për shkak se zbulimi i gjunave bëhet edhe në dynjë dhe në ahiret. Në dynjë bëhet ato që dim na filoni, paska vjet, paska rreth, paska pi alkool, paska këto në dynjë. Në ahiret kur dalmi para Allahu subhanahu wa taala, disa prej njerëzve Allahu subhanahu wa taala ka më arqit gjunat publikisht, krejt njerëzimi kanë dëshmu se ky e ka bërë çet vepër. Dhe kjo është me tërpnu. Hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush e shtyn mexhen një pllom 7 herë që ashtu të poshtë, Allahu subhanahu wa taala ka më arqit në qafë ditën e kiametit, edhe ka më shtim me ecë për njerëzve. Ky është ai i cili ka lëviz kufit tokës. Në hadithin tjetër të saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush e ka vjedh një dele, Allahu subhanahu wa taala në ditën e kiametit ka më shtim me çit në qafë edhe me hes para njerëzve. Me thënë këshunë që ky i ka vjedhën delen muslimanëve. Se shumë letë ashtu me bojnë vjedhë atina, bojnë atina, ama në ditë kiametit nuk mundesh me kaluar letë kështu. Në hadith tjetër të saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kushdo që i ka trahtu muslimanët, ditën e kiametit Allah ka më dhënë një flamur me të cilin njihen tradhtarët e umetit edhe kanë më ecë para njerëzve. E kom ju thonë aty me këta janë ata të cilët i kanë trahtu umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është kur ti shfaqë Allahu subhanahu wa taala gjunat në ditën e kiametit para njerëzve. Edhe kur ti shfaqë ditën e kiametit para njerëzve, ky person është e kryme se ka më hinë në xhehenem. Ka marrë fund ma. Për shkak se është nxjerrë në publik. Hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka shkuar dikush për me gjykuar në çështje, mase që ka shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë treguar rastin, ai ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "A bën tash mira pishmar në spa kuzoj?" Ja, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "O kundosh pak më herët, jam ku ta bish tu ta bësh publik, tani mos e ke bë publik pi pishmans." Ma do të më hecë me shku gjykimi ma. Se e ke shfaqe, e ke nxjerr. Tash nëse është më mirë me u mbulua njerëzve gjunat, muslimanëve gjunat, a është më mirë me u publikua? Argumentet e para është më mirë me mbulu, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kushdo që ambulon një temet vllavet dhe besimtarë, Allah subhanahu wa taala ka më ambuluar një temet atina në ditën e kiametit. Edhe ka raste nga koha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pejgamberi sa u munua me hesht, e ka edhe e ka hesht, u munua me hesht. Një grua ka në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të vetë personal të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Moj dërguari i Allahut ka bërë moralitet, zbatoje dënimin e Allahut mbi mua. Dhe njëra prej metodave të argumentimit të veprës në shariat është kur personi e pranon veprën. Kur personi e pranon veprën, në shariatikisht ka marrë formë, kjo e ka bërë këtë punë. Edhe nëse hiç se ka bërë, kur thotë e kam bërë, fetarisht llogaritet që e ka bërë. Vjen dikush te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "O dërguari i Allahut, unë kam vjedh, s'lypen më dëshmitar." Futet dora. O dërguari i Allahut, unë kam pi alkool, nuk lypen më dëshmitar, rrehet. O dërguari i Allahut, unë kam bërë amoralitet, nuk lypen më katër dëshmitar, për shkak se prania e fajësisë është çështje e kryme shariatike. Edhe pse disa i mënua tash me rrejt muslimanët, e kam pranuar se kam pranuar, kam fol fund i bërllogit. Pastaj i cili e pranon fajësien, duke mos qenë fajësi ajo që e ka bërë para atyre të cilët nuk gjykojnë sipas fjalës së Allahut edhe fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fund i bërllogit. Ka shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo gruaja ka thënë kom moralitet, zbatoi ndëshkimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Hec shko. Ai mirë, ai të di çka të fol, o munua sikur se ka një. Jo, jam shtatzon, ik shko, hajde ku të linç tani, hajde. E shohim masanena, e ka shkuar. Edhe me mendimin se tash ku të kalon një kohë, se ka bërë më zor për kush më të rrim më sfal. Ajo ka qenë
e tillë të devotshme dhe njerëzit e devotshëm binë në gjunohe, masi që e ka linë fëmijën, përsëri ka ardhur te pejgamberi sa. Ka mund mos më ardh. Më vanu, mos më paraqit. Se ka linë kërkush, ka ardhur te pejgamberi sa, "Moj dërguari i Allahut, unë me gruaja që po të ardha atëherë që të më ta kallëzu se këmbë me vërtet me zbatuar shariatin mbi mua, pa të thonë shko lindën e fëmijën tani hajde, ja që po kombin fëmijën edhe këmbë." Pejgamberi sa ka këshir fëmijën, ka thonë, "Ki ka nevojë për çumsh? Hajde shko edhe 2 vjet jepe në rahmeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë grua dhe të mos e bë publike çështjen. Kur ka bërë fëmia 2 vjet, kjo grua përsëri ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "O dërguari i Allahut, që fëmia ka bërë 2 vjet, është jashtë me hongër vet, nuk ka nevojë më për mua, zbatoje ndëshkimin mbi mua." Në këtë rast më pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë shtir mundësit edhe e ka bërë dënimin mbi të. Pastaj dikush prej njerëzve gjatë ekzekutimit dënimit e ka ofenduar, jo me ofendime të këqija, po lloj ofendimi, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Mos ofendoni se pasha Allahu pendimin e kësaj më pas shpërndo krejt banorëve të Medinës ju kish mjaftu." Se çka qenë sinqert. Ka ardhur një herë, shkon mas 9 muajve hajde. Apet ka ardhur, shkon mas 2 vjetëve, apet ka ardhur. S'ka hek dorë veç se më pastru, duke qenë këtë dynjë për shkak se kushdo që e merr dënimin shariatik në këtë dynjë, për atë vepër nuk dënohet më në ahiret. Kushdo që e merr dënimin shariatik në këtë dynjë, nuk dënohet më për këtë vepër në ahiret. Por të thotë Allahu subhanahu wa taala, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Ju në zbatimin e shariatit ju jep gjallëni, ju jep jetë. Për shkak se nëse ka ndodhur e merr ndëshkimin, edhe njerëzit marrin mësim, nëse e merr ndëshkimin këtë dynjë, nuk dëshkohet më në ahiret, kurse e pa diskutueshme se çfarë do të jetë dëshkimin këtë dynjë, është më i lehtë se sa dëshkimi në ahiret. Pra çështja e parë, ose mendimi i parë, nëse dikush për muslimanëve ka bërë një gabim, dhe ne kemi pa gabimin e tij, është mirë me hesht, me gjetë arsye, me gjetë mënyra, me të kalua derisa nuk mirët vesh, as nuk shfaqet në popull. Mëkati as nuk tërprohet besimtari për mëkatin që ka bërë. Përveç, nëse mëkati që e bën ky i bën zarar muslimanëve, është haram me mshef, zbon është gjëna me mshef, do të më kallëzua sa më përpara. Nëse gjënon që e bën ky i bën zarar muslimanëve, duhet më kallëzua sa më përpara. Duhet më shfaq, më publiku gjënon e tij sa më përpara. Madje sahabët, prej tyre Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, u shfaqte njerëzve defektet edhe nëse s'kan qenë gjënohe hiç, pa kon gjënohe hiç. Në hutbë Umar ibn al-Khattab kur ka hyp, ka fol kundër djalit vet. Një prej djemve që ka pas Umar ibn al-Khattab, duke qenë khalife, ka qenë një djalë me pamje shumë të mirë. Dhe me pozitë të autoritet të muslimanët, djali khalifës, djali Umar ibn al-Khattabit. Dhe kudo që kërkon të vajzë, ja jepnin. Dhe kushdo që kur vinte te koha Mehrit, nuk kërkonin merr, se është djali i khalifës Umar ibn al-Khattabit. Pastaj ky i merrte gratë, imante ka 2 muaj, 3 muaj dhe lëshonte. Derisa ka hyrë hutbë Umar ibn al-Khattab ka thonë, mos të jep kush mua se djalit tem, se po bën shfrytëzon autoritetin e babës apo pozitën e djalit khalifës. Edhe pse fetarisht nuk është gjëna. Martohet njeriu, merri është i vogël, e drejta e shkorzimit është e drejtë e burrit, mas 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, mas 2 ditë ka drejtë me lëshuar. Për shkak veç për çef. Asnjë arsye hiç. Po në tjetë mehri, 200.000 euro, 300.000, 400.000, shpijen me pos, me abort, asajna, të na
ndryshojnë çështjet e menon edhe ky, a do të me bo këtë shkëllëzim, as do të me bo, mirë po si e drejtë e burrit është e drejtë. Kur gjon që i japin gra çdo 3-4 muaj, me ka 15 euro merr, tani por çdo lun. E merr elshon, e merr tjetrin elshon, çështu ka bo ky. Merr tjetrin elshon, pa merr, pa kurrë, pa përgjithësi, pa kurrë. Edhe Omar ibn Khattabi publikisht ka dalë hutbë, duke qenë halife, në hutbën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Edhe duke folur kundër djalit vet, duke publikuar djalit vet. Ata që nuk llogaritet fetarisht që është mëkat, por duhet me pas kujdes në marrëveshjet e martesës. Pse kështu? Për shkak se pi u bën zarar muslimanëve, ai të po. Për çfarë? Pse ka dalë Omar ibn Khattabi me fol? Për shkak se ky u kon të dëmtu musliman. I ka gjetë disa hapësina, i ka dëmtu musliman, edhe muslimanët. Dhe shka është çështja atyre të cilët me veprimet e tyre e dëmtojnë vjen sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një po xhemir, po është tradhtor, po s'ka gale, mos kallzoni. Jo, çish mos kallzoni. Çitja kret, ndrem, kanjo, se tu mos zaro. Atëherë kur ndosh mi thoni Imam Buhariu, ti mos vës asnjë gjurmim për transmetues të hadithit, se ata njerëzit që transmetojnë hadithin, dietarët kur i saksojnë hadithin, edhe e shohin njërin, ky ka qenë rëndës të muslimanëve, se kjo rëndës, ja mbulon asë gjinasë, mbulon asë nëse se mbulon ti tana e ke akuzuar, more kjo është zinaçore, të vërgjie të natiko. Kur është çështja që prej mëkatit të tij, prej veprimtarisë të tij, dëmtohet Islami ose dëmtohen muslimanët, është detyrë për muslimanët nëse e din këtë gjëna, m'ia shfaq këtë gjëna. Nëse e dini që një musliman i mashtron muslimanët e tjerë me borxh, kallzoni se ai me mund qafë, merr mu borxhe, merr atina, mos e kthej merr atina, unë mbulo, mos kallzoj, ti mbulo, mos kallzoj, ai ka zhyt këtë xhamat ka marrë borxh. Po kallzoj tina se kjo është dallavërgjia rrënco mashtrues, ju merr borxh muslimanëve as u kthen. Ka marrë borxh që ka ardha fati se ka kthye, kallzoni njerëzve. Ose ai tjetri i traton, ose ai tjetri i shpionon, ose ai tjetri, çka do që mëkat që ka të bëjë me interesin e përgjithshëm të muslimanëve ose të Islamit, është detyrë për besimtarët të cilët e din këtë çështje me e publikuar. Atëherë, themi se përket zbulimit, kur Allah subhanahu wa taala zbulon njerëzve gjunat, themi se në përgjithësi Allah subhanahu wa taala nga rahmeti vet i vonon edhe nuk ja shfaq, nuk ja publikon besimtarëve gjunat për herë të parë, por ndodh herë pas here që ja shfaq edhe për herë të parë, dhe për këtë duhet me pas në mendjet e tona sikur që Allah na e shfaq për herë të parë dhe më rujt. E nëse ndodh që bim në të dhe Allah subhanahu wa taala nuk na ka shfaq, atëherë falenderojmë Allahun dhe lipmi rrugë me u kthy, me u penduar, me u përmirësu. Sa i përket, nëse ne e dim ndonjë gjëna të ndonjë besimtari, a është më mirë me mshef, a është më mirë me publiku, nëse është për gjunave të cilat janë mes tij dhe mes Allahut, është më mirë me mshef. Nëse janë gjunave të cilat i dëmtojnë muslimanët ose dëmtojnë davetin ose dëmtojnë fenë, nuk bën me mshef, po është obligim, është gjuna me mshef për shkak se ai me gjunat e tina, me dëmimet e tina i prish njerëzit, i devjon njerëzit, edhe i shtremon nga rruga e drejtë. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.